Protesta e studentëve ka vënë në lëvizje qeverinë, e cila ka nisur investimet në konvikte pa ndryshuar më parë buxhetin e shtetit. Komisioni Ekonomisë ka miratuar aktin normativ për rishpërndarjen e investimeve, duke formalizuar financimin. Ministri i Ekonomisë dhe Financave Anila Dena i tha në fjalën e parë në komision se vitin që shkoi është ulur niveli i borxhit publik. Financimin e konvikteve të studentëve në Bashkinë e Tiranë në masën 300 milion lekë, financimin e stadiumit të Kuksit në masën 200 milion lekë, financimi investimit për kampusin universitar Durrës në masën 150 milion lekë, financimi projektit të rekonstruksionit të teatrit, të operës dhe baletit në masën 210 milion lekë. Opozita e përqendroi debatin anulimin brenda muajit janar të kontratave koncesionare me partneritet publik-privat me ofertë të pakërkuar. Deputetët e djathtë sugjeruan që të ardhurat të shkojnë për plotësimin e kërkesave të studentëve. Do ta shikojmë punën e saj nëse do fillojmë me anulimin e koncesioneve. Nëse mund të rishikoj disa nga politikat fiskale, jam e sigurt që nuk do të bësh asgjë nga këto. Kështu që jini serioz. Nëse i kanë shkaktuar dëme të tilla vendit, atëherë duhet fillojmë që në janar me urgjencë, sepse presim korrikun. Koncesionet partneritet publik-privat konsiderohen histori suksesi për majorancës, ndaj dhe do të vazhdojnë. Nuk do heqim dorë nga zhvillimi i investimeve publike dhe nëpërmjet instrumentave të koncesioneve dhe të partneritetit publik-privat. Dy deputetet e LSI-s, Kejdi Mehmetaj dhe Florida Kërpaçi, kërkuan ndryshimin e buxhetit. Për arsimin e lartë rreth 14 miliardë e 909 milion lekë e 916 mijë dhe për kërkimin shkencor 1 miliard e 240 milion lekë. Për shkak se propozimet e LSI-s kanë efekt financiar, do të duhet që më parë të realizohet një studim mbi ndikimin në buxhet dhe më pas drafti mund të përfshihet në procedurat parlamentare.